Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ne falenderojm. Paqja qof mbi të dërguarin ti fisnik Muhammedin alayhi salatu wassalam. Familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë të bekuar. Zoti ynë na bën dhe neve prej të tillë. Që ndjekim me dashuri këtë rrugë të ndritshme islam. Kemi arritur pra në ajetin e 67 të komentimit të surës El-Fatiha, që është nëna e Kuranit, që është prej sureve hapse të Kuranit. Dhe siç thot Allahu i Madhërisëm në Kuranin e Tij famlar, Bismillahirrahmanirrahim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladh-dhalin. Pra këto ajete do t'i trajtojmë kësaj radhe, ku pasi kemi kërkuar pra Allahut që të na udhëzon në rrugën e drejt, vazhdojmë me ajetin e 6 në rrugën atyre të cilët i begatove me të mira. Pra kërkojmë që të ndjekim rrugën atyre të cilët Allahu i ka begatu me en'amta alejhim, pra me ni'met Allah, pra me nimete, që Allahu i ka begatu me nimete, me mirësi, me begati, me të mira. En'amta alejhim, ghayril maghdubi alejhim, waladh-dhalin amin. E jo në rrugën atyre të cilët, pra, kundër veti tërhoqen i dhrimin, e as në atyre që humbën vetë vetën. Pra, kush jo në ata që kundër veti tërhoqen i dhrimin? Jo në ata që thanë që dura Allahut është shtongur? Jo në ata që shpifën ndaj pejgamberëve të Zotit? Jo në ata që shpifën ndaj Allahut? Jo në ata që kaluan çdo kufi? Shkelen, ishin bukë për mysë? Shkelen dhe përdhosen çdo nimet Zotit, e mohuan Zotin, adhuruan zota tjerë pos Allahut, besuan pejgamber duke i trilluar ata, ju marun atyre faltore, i adhurun dhe i bën den nivelin e Zotave, Allahu na ruajt. Po ata kush janë të humurit? Të humurit janë ata të cilët besojnë se Zoti ka fëmijë, besojnë që Zoti flen, besojnë që Zoti, pra Zoti na ruajt, kanë besimin e shturur dhe të humur. Prandaj, të gjitha ta duhet të kthehen tek besimi i pastërt monoteist dhe të adhurojnë Zotin i cili është i pa të meta. La hawla quwata illa billahi al-aliyyil azim. Nuk ka forcë as fuqi më të madhe se fuqia e Zotit. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ai është i pari, pra i që s'ka fillim dhe i fundit që s'ka mbarim. Ai është pra Zoti ynë. Ai është pra që meriton të adhurohet me një adhurim të sinqert, si shtot dhe Zotin Kuran, wama umiru illa li'abudullaha mukhlisin. Pra na duhet të adhurim Zotin me një adhurim të sinqert, jo t'i shoqërojmë Zotit shok, ose të themi që Zoti ka fëmijë. Lem jelid wa lem yulad, aja s'ka lindur kon, as nuk është i lindur, dhe as gjë nuk është si aji. Aji është Zoti ynë që është i pat meta, i cili është i urti, i plet fuqishmi, është i gjithdishmi, është Allahu Gjëndeshanuhu, të ti janë emrat më të bukur. Pra, sirata ledhina në amta alejhim, pra, ata të cilët, në rrugën e atyre të cilët i begatove me të mira. Kënë e ka begatu Allahu me të mira? Pa dëshim se besimtartë. Po pe të mirave dhe nimeteve të Allahut është edhe të qenurit musliman. Nuk ka mrekullimat ma dhe se të falesh namazin e sabahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, dy rekatet e namazit e sabahut janë më të vlefshme se çka ka tokë dhe qiell dhe në mjet tyre dhe në mes tyre. Dy rekate pra sunet, jo farz. Sa i vlefshëm është namazi sabahut, sa vlefshme është sejdja për Allahun, kur dihet se çdo gjë, gjithçka do të marrë fund. Kullun men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Do të marrin fund gjithçka dhe do të mbetet vetëm Allahu, i plot fuqishmi, i gjithdijshmi.
pluhen e hi gjithë shka do të bëhat. Por dhe ne, të gjitha këto pajisje që kemi, gjitha këto që ka posedojmë shtëpia tona, makinen, gjithë shka që ka posedojmë, do të thëtë, do t'i lem të gjitha. I kemi thjesht me qëranë shfrytëzim këtë jetë, dhe do vi momenti t'i lem të gjitha, dhe do të shkojmë ta kemi me Allahun, do të kthehemi pra të kriju si ynë, të ka Allahu gjellëshanuhu. A nuk mendojmë pra të ditë, a nuk mendojnë disa njerës për atë ditë, sepse ajo është ditë e takimit me Zotin. Prandaj ne duhet të silemi mirë me njëri tjetërin në këtë botë, me kurishiu në afërm të largëm, me vlaun, me motrën, me babë, me non, me farethis, me gjak, me njerës, duhet të silemi mirë, nuk duhet të kemi mendime negative ndaj njëri tjetërit. Sepse mendimet negative silin, do të thotë vetëm se pasoja dhe kasafytje, dhe gjëra të pa dëshirueshme në mesin tonë. Ta shtrim dorën e pajtimit ndaj njëri tjetrit, ta duam njëri tjetrin, kështu do të jemi më afër Zotit. Prandaj, ata të cilët Zoti i begatoj me të mira, ata janë pajtues dhe janë paqtues, ata janë umeti i selamit, i paqes, dashuris, afërsis, harmonis ndër vllaznore. Ata kanë respekt dhe janë të respektuar. Ata kanë nderë dhe janë të nderuar. Ata kanë mirësi dhe Zoti i ka mirësuar, i ka begatuar me shumë mirësi. Dhe nga pasuria tyre japin për të varfrin, për jetimin, bonjakun, studentin, zënësin. Ata që është në rrugën e diturisë, sepse ai që është në rrugën e diturisë është në një rrugë të madhe, sepse penda dietarit është me vleshme se qapu i shahidit ose dëshmorit. Prandaj, Zoti na ka begatuar me këtë mirësi që e ka emrin Islam. Na ka begatuar me këtë Kur'an. Na ka begatuar me këto mësime kaq të bukura që janë rregullatori numër një i jetës së njerëzit. Pra na ka begatuar Allahu me këtë nimete dhe me këtë nimet të madhë, shumë të madhë, që e ka emrin Islam. Islami të mësën të ruhësh, pra të mos i bësh dëm tjetrit. Islami në mësën të largohemi nga sjelljet devijante, të largohemi nga alkoli, prostitucion, droga, narkomania, vllavrasja, urrejtja, të largohemi nga gjërat e ndalushme, të afrohemi të gjërat e lejushme dhe të punojmë në mënyra të drejta dhe të lejushme. Kjo është Islami, kjo është Kurani. Këto gjëra i gjeni në thesaret e Kuranit, të spjeguara në mënyrë të mrekullueshme, të radhitura në mënyrë estetike, në fjalët e Allahu xhaleshanuhu, në ajetet edhe citatet, pra ajetet kuranore. Prandaj, vazhdon poshtë, pra jo në të atyre që kundër vetit të rrëqen i dhrimin, e as në atë atyre që humben vetë vetën. Nuk ka gjë më të rëndë se të tërheqësh i dhrimin e Zotit. Nuk ka gjë më të rëndë se sa të humbasësh në pik të verës kur është dilli duke ndryqu, dhe mbarë dy njoja për ndryqen, dhe gjithë shka është ndritë Zotit, e ti me ersu veten e me hinë në zgafelat të erta dhe me fundos veten në rësirë kiameti madhështaj. E rëndë dhe e pafalshme për njeriun është që njeriu të vijë në nivel më të ultë se shtazët. Nuk ka gjë më të rëndë se sa ta privosh veten nga drejtësia e Zotit dhe nga mirësia e Zotit. Nuk ka gjë më të rëndë se sa mos ta kuptosh gjithë këtë krijimtari që Allahu e ka kriju në formën precize. Gjitha këto argumente për rreth nesh, edhe qiellit që qëndron poshtë ylla, edhe kodrat që qëndrojnë statike të palëvizshme. Pra dhe çdo gjë që kemi rrotull nesh janë argumente të fuqishme se Zoti është krijues dhe në një ditë do të kthehemi tek ai.
argumente të panumërta, argumente të shumta, dhe përsëri njeriu të jetë arrogant dhe të jetë dëmtues I vetvetes. Çka e tërheq idhrimin e Zotit? Të bëhet shok atij, të bësh pra gjëra të ndalueshme siç është zinaja, prostitucioni, alkooli, gjëra të ndalueshme pra të cilat e dëmtojnë vetë njeriu po edhe njerëzit për rreth. Pra shumë gjëra të cilat janë të ndalueshme tërheqin idhrimin e Zotit. Po çka e humb njeriu? Njeriu e humb kur njeriu fillon të besojë çka ti del përpara. Të besojë do të thot statuja, si në kohën e Ibrahimit alayhis salam që besonin statuja të vdekura. Dhe kur zoi gjitha Ibrahimi alayhis salam e dani nga ata, kur hyn brenda, ishin të gjitha të shkatruar. O, tha na I prishën Zotat. Tha pyet ne këtë më të madhin, tha ti kallzoi për këtë të vegjlit. Se kush I rëzëj? Ata u nalën me pyt, kush I rëzëj, kush I rëzëj? Po kush me full, se në I dekt? Kush me full? Pra naj, ne lusim Allahun Gjellëshanu hu, që të na orientoj drejt, udhëzimit të drejt, e jo pra të bijem prej e shejtanit, të ruhemi pra nga kurthat e shejtanit, sa I na shpinë e humjet madhe. Inë në shejtane kene din nësja duen mu binë, Shejtani është armik I hapur I njeriut. Ai nuk flen, ditë e natë mundohet me I humb njerëz, me shpinë në rrugë pa krye. Sepse ai është armik I hapur I njeriut. Ai ishte refuzues I urdhnit të Zotit. Prandaj, ai kur ka refuzuar urdhnin e Zotit, po neve, për ne nuk llogarit kur gjo. Vetëm mundohet me na hup. Ishte ajo xhelozia e tij se Ademin e krijove nga lloçi, nga balta, kurse mund nga zjarri, un jam më superior. Pra me një mallësia kibri Zoti na ruajt. Prandaj, ashtu siç tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, kush ka një grimcë të me një mallësisë tek vetvetja, nuk do të ja ndëgjoj as aromën e xhenetit. Zoti na ruajt. Prandaj Këto ajetet Kuranit dhe kretë surja Fatiha, të cilën pra e kemi komentuar në disa ligjërata, në disa emisione, kretë surja Fatiha përmbledhë në vetvete dhe gërshetën në vetvete një madhështi madhore, që ne të jemi falendërus, që ne të lusim Zotin me na uzu, në rrugën e drejtë, që ne të jemi prej bamirzve, që ne Ta njohim kush është sunduesin ditën e gjykimit, që ne ta adhurojmë vetëm Allahun, që ne t'i lutemi Allahut për që të na udhëzojë në rrugën e drejtë, të mos humbasim, që ne të mos bijem prej e idhnimit, të mos e idhrojmë krijuesin ton, që ne të mos humbim edhe të shkojmë dalalet në humje, sikur shumë popuj që shkuan në humje dhe besojnë. Imagjinoni për shembull në disa shtete ka pacovin e adhurojnë. Ajo është e të mërshme, minin në përpodrom I qojnë baklav, I qojnë ushqim. Edhe imaginojnë ingjinierat të kompjuterikës shkencëtar alamet, një ndijo se në ato vendet ku bin tërmete shumë, shkojnë I qojnë baklav, minit e adhërojnë si zëtë, është një loj besim. Imaginojnë që farë mendësi me ra nivelin një akademiki, një shkencëtari me ranë në atë nivel, në atë dërejgjë që I thumë na. Po shejtoni s'ka brina. Shejtoni mashtron njerëzit. Ose disa nalën mi disa asfalti, kur këtë kjerët komunikacioni, kur kalen lopa, I binë sirës dhe lopës. Subhanë Allah, qëfar dërejgjë me ranë njeri. Pra naj, ne duhet të vetëdijsohemi se Zoti është I madh. Ai është krijuesi suprem. Ai është krijuesi dopës, minit, gjallësave, gjithave. Prandaj ne I drejtohemi atij. Ne nuk kemi nevojë të drejtohemi pra dopës ose minit ose njeriu. Allahu meriton të adhurohet dhe atij të takon adhurimi. Zoti thënë Kur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Unë nuk I kam krijuar gjinët dhe njerëzit për tjetër, vetëm me adhuru mua. Dharjet, dharjet ajeti 56 në radhë.
Prandaj ju faleminderit për këto minuta që I ndam së bashku, duke lutur Allahun e plot fuqishëm, na fal ne, na uzoj ne në rrugën e drejtë, siratal mustaqim, dhe të na ruaj ne dhe familjet tona, na begatoj me mirësi dhe begati. Zoti ju nderoft me të mira, kulu kauli hadha, wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, assalamu alaikum.